kisha u pavarësua dhe u bë si shtet programit të shtetit të Kosovës, e shumë drejta tjera të cilat edhe qytetarët shumicë nuk i kanë. Dhe kjo bë vetëm për hir të paqes dhe pajtimit. Po janë ato të cilat ne ende duhet lëshojmë pen. Për çfarë kompromise po flet presidenti i Kosovës, i cili sot po shëndruar në një figurë tragjike dhe a kanë fond këto kompromise dëmshme me interesat e vendit? Këto kompromiset e këti presidenti cilët do të shëndrojnë Kosovën një shtetë të dështuar, apo edhe një shtetë brenda shtetit, si që është asociacioni, apo edhe falja teritorit tonë të cënguar. Për diçka që drejta ma shumë për popullatën serbe, sepse din ajo që drejtat e pakicës serbe janë mëse të garantuara në Kosovë. Dhe më thonë lufta serbis për momentin nuk... Dhe këtë dështim të këti shteti po duan të arrin me politikan të dështuar dhe të çantazhuar, edhe pastaj, për mes tyre dhe për mes dështimit të shtetit ta kontrolojnë të Kosovën. Dështimit për mes kompromiseve të dhemshme. Prandaj, ndalja është imfaqit dhe ndërprerja kompromiseve të dhemshme jep shpresë për një rikëtim, jep shpresë për forcimin edhe... Prandaj, nuk po kuptoj pse po i quan të tila këto bisedime. Dhe tjetra, me që qenë kam përfundimtarë dhe u dashka të ndodhin, a mu të nga tregoj në rëshku se rezolutës se për çka do të negociohet. Jo vetëm visari, por cili do deputet këtu me që qenë kanë shumë që janë dakord për vazhdimin e bisedimeve. A në tregoni se për çka konkretisht do të flitet në këto bisedime. Le të tregoj dikur se cila e drejt ka mbet pa ju dhënë pahicës sërbe. Çka u bo me kundërshtimin e reduktimit të demokracis në demokracin përfaqësuse. Çka u bo me gazin lotësjelës, demonstratet e shumë ta kundërzajet njësës, arrestimet dhe vdekin e astritit. Këto ka ndodhë në nëdheqen të uj. Pas e aso kohë, ata që dënin të bënin i kishin 2/3. Mendoj se duhet të deklaroheni hapur për këtë. Por mu tani çdo gjë është e qartë. Ju keni ndryshuar shumë për të keq. Se nuk jeni me vetëvendosjen këtë di. Por se sillni rezoluta e tekste, thua se nuk keni qenë kurrë në vetëvendosje, këtë nuk e kisha besu. Këtë tekst ende nuk mund ta besoj që e keni shkruar ju. Po dyshoj se ka shkruar dikush tjetër. Unë po e kërkoj që ta tërheqni këtë rezolutë dhe të flasim tamam shtruar. Këto janë ato që janë para pa në rezolut, lipon nëse e lexon me vëmendje. Po me vëmendje me lexu, do është njëherë me heqë këtë inatin që e ki ka shi PSD-s, edhe vullnetin e zelën për me sulmu PSD-n, dhe me mendu drejt. Dhe tash nëse ti nuk i beson 2/3 të kuvendit, pra ti ose nuk e ki besimin të PSD-ja, që thua që PSD-ja në fund mund të ndryshoj votën, e unë këtu po të garantoj që ne nuk e ndryshojmë votën ka shi këtëre qështjeve, ose nuk e ki besimin të LDK-ja. Që pëthua që opozita e ndroj menjen, po, LDK-ja ka ndru menjen të kaluarën, mbase dhe të ndroj menjen edhe të armën. Mirë po është të rëndësishme që ta testojmë LDK-në libun, fillim procesit e jo fund procesit, kur praktikisht marveshja, në asindarja marveshjes bëhet e pa mundër, si që dim gjithën, si që kemi pati sa e. LDK-ja po i bën 3 dekada në përpjekjet e veta për shtetë pavarë, për të konsolidu shtetin i Kosovës, një shtetë demokratik, lirë të integru në BE dhe NATO, edhe në misit përheshme me Shqiptar. Kjo është motoja e jonë dhe mbetet e ende aktuale. Nuk ka parti kuvendin veçan ti këto që tashvon kanë fillu me të regu vetën që mundet me testu LDK-n. Me rezoluta tila nuk shkojmë askund. Mendoj që është pa në javë të fundit në këtë kuvend se kush po ndronë qëndrimit. Ka 30 vjetë që LDK-n nuk i ka ndru qëndrimin për shtetë pavarët e Kosovës. Falënderit.